Nuk është se kam pasur krah, gjithmonë jam sharë në sy të ti e ai ka hesht. Është sharë familja ime në sy të ti, ai ka hesht. Jam përbuz dhe maltretuar shpirtnisht, ai ka hesht. Kuptohet nga familja e ti I kam përjetuar këto. Anonime ju lutem. Pershendetje histori të jetës dhe juve komentuesve. Në fakt gjithmonë ju kam ndjekur, por kësaj here po ju shkruaj. Unë jam 26 vjeqe, e martuar dhe nanë e dy fëmijëve. Në të vërtet nuk kam halle të mëdha e as maltretime, por jam aq e mërzitur sa po tretem për brenda. Dikur unë kisha mjaft probleme dhe të gjitha I kalova e vetme. Kam mbi 4 vite e martuar dhe gjithmonë kam qenë nuse pa burr. Kam mbi 5 vite që e njoh burrin tim, gjithashtu asnjëherë nuk e kam gëzuar dashurin tamam, sepse ai punon jashtë dhe vjen çdo 3 muaj nga 20 ditë në pushim. Të gjitha I përjetova vetëm, si të mirën si të keqen. Vjeria rallëherë më kanë vlerësuar. Kurse unë ju betohem që gjithmonë jam munduar të sillem mirë me ta. Vetëm kunati, që e kam si vëlla, më ka përkrahur gjithmonë. Halli im është ky. Unë kërkoj nga burri që të kthehet sepse ne kemi në plan që ai të martohet jashtë me një grua shqiptare, po ashtu familjare e jona, për letra, nga fundi I këtij viti. Dua të ceti se I kemi parat për t'ia dhënë. E kemi shpinë dhe kerin, dhe parat të mbledhura. Ai do që ende të rri atje. Unë nuk e kuptoj pse, kur kemi dy fëmijë, kur unë po I përballoj e vetme rritjen e tyre, kur do kalojnë edhe disa vite të tjera dhe unë do jem patë. Kur fëmijët do të bëhen për në shkollë dhe do të mbes prapë e vetme. Në fakt nuk është se dyshoj që më tradhton, sepse nuk kam arsye për këtë gjë. As edhe një herë të vetme nuk më ka dhënë rast për të dyshuar. Por nga që nuk vjen sepse do të ketë shumë para, mua më pengon shumë. Nuk është se kam pasur krah, gjithmonë jam sharë në sy të ti e ai ka hesht. Është sharë familja ime në sy të ti, ai ka hesht. Jam përbuz dhe maltretuar shpirtnisht, ai ka hesht. Kuptohet nga familja e ti I kam përjetuar këto. Edhe unë heshta, sepse e dua dhe nuk e planifikoj ndarjen. Në shtatzanin e dytë isha në rrezik sidomos të humbja beben, e ai nuk ishte pranë meje. Në fakt më ngushllonte, bëhej merak, por asnjëherë nuk mori guximin të vinte, sepse kishte frikë të humbaste punën. Kurse unë edhe fëmijën e parë edhe të dytin I linda patë, duke qenë vetë babë e vetë nanë. Unë kam shumë për të treguar, por zgjatet më shumë se që e zgjata. Kërkoj një këshill nga ju, sidomos nga gjinia mashkullore, po ti kishit të gjitha kushtet dhe të planifikonit për një martesë me letra, dhe gruaja juaj t'ju luste që një vit të qëndronit bashkë me të dhe fëmijët, çfarë do bënit? Apo ju vajza dhe gra, çfarë do bënit në vend timin, sepse unë jam ftohur nga burri im. Nuk po e ndjej më aq afër vetës edhe pse gjithmonë I kam qëndruar besnike dhe do t'a bëj deri në fund të jetës. Shumë faleminderit për kohën tuaj dhe shpresoj të jeni mirë.